Jemi përsëri në transmetim drejt për drejt. Ju kërkojmë ndjes për paksa ndërlikim në ta themi në kohë sa i përket intervistës. Trajner, ishte një ndeshje e vështirë, e niset shumë mirë, mirë po nëse diskutojmë dhe analizojmë gjëra të tjera, dalim përfundim që energjia i mungoi skuadrës, sidomos në pjesën e dytë. I pam disa gjujtje në të cilat edhe lojtarët edhe në hapësira topra nuk arritin të shënonin. Efikasiteti ishte jashtëzakonisht i dobët, po edhe detaj tjetër që na ka bërë që të humbet loja janë pikët të shënuara nga gabimet tona nga ana e vllaznimit dhe po ashtu numri i madh i topave të humbur që kemi pasur sonte, domethënë është e pakuptim në një lloj serie si kjo, të kemi ka shumë topa të humbur kur dihet rëndësia e lojës. Tani më rezultati është i barabartë dhe mbetet të përgatitemi për ndeshjen e tretë. Ashtu po edhe atë kalendarin që keni, kjo ndeshje vetë sa është një kokdhëmbje për skuadrën e juaj, për shkak se e dim Liga Unike, Liga Ballkanike dhe ndeshjet e tjera që janë më rëndësi. Si është gjendja fizike e lojtarëve, rotacionin e mundu me bë sot, shpesh i ki pushu disa lojtarë, ndoshta për arsye taktike, mi pësush gjendja fizike e lojtarëve? Po, ju e dini që edhe më tutje përna mungon Derek Wilson dhe Dardan Berisha për Ligën e Kosovës dhe pa është edhe për Ligën Balkanike, këta një kokëshari e shtesë për neve. Thjesht disa lojtarë ende nuk po e kuptojnë rëndësinë që skuadra është kryesore dhe është ajo e para që duhet vije në shprehje dhe jo loja individuale e tyre. Këtu Stonit, po pse? Pikrisht Stonit, sepse ai ende nuk e ka kuptuar që basketbolli nuk është vetëm sul basketbolli, është edhe mbrojtje dhe po thjesht ekipet janë duke shfrytzuar, po është ai në lojë, thjesht janë duke na dënuar. Neve na mbetet që të punojmë spari për Ligën Ballkanike që na pret. Ne çysh nesër mbrëmje kemi udhtimin, një udhtim i cili nuk do të jetë fare i lehtë, po ashtu do të jenë edhe dy ndeshje. Fatmirësisht e kemi ndeshjen e parë ndoshta pak më të lehtë, po kjo nuk do të thotë që thjesht do të mund të kursejmë diçka, jo, për shkak që është Final Four dhe aty duhet secili të jap maksimumin. Dhe pas kthimit atëherë më njëherë të përgatitemi për ndeshjen e tretë, e cila prap nuk do të jetë fare lehtë. Okay, trajner, faleminderit për kohën edhe fat në ndeshjet e ardhshme. Faleminderit, kërkoj edhe një herë ndjesë për vonesën. Yes. Faleminderit shumë. E patëm edhe prononcimin e trajnerit Sulejmani, kërkojmë edhe një herë sinqerisht ndjesë, mirë po për shkak transparencës, u desh ta transmetonin edhe ta merrnin në intervistë edhe trajnerin Sulejmani. Nga unë, nga Mospilla, përfundimisht mbyllim transmetimin nga Gjakova.